Rikthehemi edhe një në studio të ndruar shikues, do të flasim në vazhdim për antarësimin e Kosovës në ITI, që është një organizëm jashtëzakonisht i rëndësishëm, ose ndryshe mund të thuhet ose quhet nisma për transparencë në industrinë nxjerrëse, dhe është jashtëzakonisht i rëndësishëm sigurisht për ato vende që janë të pasura me resurse minerale dhe ne të gjithë e dimë që si shtet, si vend, qëndrojmë mirë në këtë aspekt. Do të flasim për rëndësinë pra të antarësimit edhe për potencialin që kemi në këtë aspekt, edhe duke pasur parasysh edhe interesimin e kompanive të fuqishme ndërkombëtare për të ardhur edhe për të investuar në këtë fush. Kemi të ftuar Besa Zogaj, zëvendësministrin e zhvillimit ekonomik, për të folur rreth këtij antarësimi. Mirëmëngjes, miqtë. Edhe rreth çështjeve të tjera që lidhen me Ministrinë e Zhvillimit Ekonomik edhe me, si më thonë, projektet që i udhëheqni ju si zëvendësministri. Edhe ju e keni udhëhequr edhe këtë iniciativë apo jo për pranimin e Kosovës në ITI, që është shumë e rëndësishme, apo jo, duhet thënë. Po, ky proces ka filluar edhe më herët si një nismë nga Fundacioni për Shoqëri të Hapur, KFOSI. Janë organizuar më parë edhe disa trajnime për të njoftuar aktere të rëndësishëm që lidhen me këtë sektor, ndërka që tani këtë javë kemi marë kjo nismë është në nivel edhe të zyrës e kryeministrit me përkraje të plotë, si dhe të gjithë akterve tjerë. Po ashtu, kjo nismë është e përshirë edhe në strategji nacionale të resurseve të sektorit minerar 2012-2025, që është në kuadër të ministrisë sonë. Është ashtu edhe si që hapet ju dhe diskutimin, pra është një institucion ndërkombëtar shumë i rëndësishëm që ka të bëjë me rritjen e transparencës në sektorin minerar, në industrinë nxjerrëse. Kjo nismë është ngritur nga vendet e zhvilluara dhe vendet e pasura me pasuri minerare, ndërkaq është institucionalizuar në vitin 2002 me iniciativën e zotit Tony Blair, i cili ishte kryeministër në Britaninë e Madhe. Ka filluar me një konferencë dhe me një debat të gjerë me duke pas pjesëmarrjen nga shoqëria civile, nga kompanitë më të fuqishme në industrinë nxjerrëse, nga akademia e tjerë, dhe është diskutuar gjerë gjatë për të vendosur se cilat janë parimet kryesore. Kjo ka ardhur prej fakti që prej analizave të shumta që vendet më të pasura, sidomos me gaz, me naft, me burime natyrore, pasuri, resurse minerare, kanë pasuri shumë të madhe, por në anën tjetër janë vendet të varfëra. Atëherë pra një debat i gjerë, ku qëndron problemi, në gjepat e ku që shkojnë kjo pasuri e cila nxjerrën nga nën toka, dhe janë vërë standardet ndërkombëtare për transparencë që ka të bëj, pra në rand të parë duhet të krijohet një mekanizëm për transparencë i cili ndërtohet duke raportuar. Raportet janë cilat janë licencat, kush është pronari këtyre licencave që i përket këtij sektori. Këto pasaj sa resurse nxirën, sa krijojnë të kompani të ardhura nga resurset e burimeve natyrore. Kjo është mekanizmi kryesor. Mekanizmi tjetër është që këto të ardhura që krijohen dhe që paguajnë në buxhetin e shtetit, sa përdore në të mirë të zhvillimit ekonomik, në të mirë të komunitetit. A të asim pak për rëndësinë shtetit tonë në antarësimin direkt në këtë organizat, në këtë nismë që e thashë quhet për transparencë në industrinë nxjerrëse. Cila do të jenë përfitimet konkrete që ne do t'i hetojmë, do t'i vrejmë në periudhën e ardhshme? Kjo, në rand të parë, pra është një momentum shumë i mirë për vendin tonë, për këtë hapë që kemi bërë, për këtë përkrahje të fuqishme duke fillu nga kryeministri, Ministria e Zhvillimit Ekonomik, që është krijuese politikave të sektorit minerar. Mirë po, më lejoni të theksoj që në punëtorinë të cilin e kemi pas në Tiranë këtë shtunë, kemi pas pjesëmarrjen gjitha niveleve, edhe nga parlamenti, nga deputetja Shala, e cila është edhe përfaqësuese e Komisionit për Zhvillim Ekonomik, kemi pas përfaqësues të gjitha ministrive të rëndësishme, kompani private të këtij sektori,
përfaqësues të shoqërisë civile, Instituti Reinvest, Kfosi, tjerë, po, përfaqësues të medjave dhe gjithashtu edhe përfaqësues të donatorëve USAID Banka Botërore dhe edhe përfaqësues të MCC-s. Rëndësia është shumë e madhe në këtë moment, me rastin e aprovimit të ligjit të Trepqës dhe ligjit për investime strategjike, ne synojmë që këto procedurat burokratike për të investuar në sektorin mineral të kalon dhe të bëjmë vendi barabart me vendet në rajon. Kjo është një momentum tjetër shumë i rëndësishëm. A na obligon edhe nisma tash që të bëjmë ne ndryshime në ligjet tona ekzistuese? Kjo vetëm siguron kompanit kredibile dhe me reputacion, siguron që aty ka transparencë, nuk ka burokraci, nuk ka shefje të dhënave, nuk privilegjohen kompanit të cilat nuk mund të jenë kompetente për të punuar në këtë sektor. Pra kjo është një problem shumë i madh në këto vendet e pasur. Po, a mund të implementojmë ne këtë strategji, atë që thuat atje edhe në vendin tonë, se ne edhim që mund të bëjmë të ligje, po që mandej, ne do t'im ata që implementojmë. Shumë, jo shumë i letë, në bastë të përvojave që i kishëm të pranishëm edhe sekretariatin e ITI-së në Shqiptar, më lejoni të theksoj që vetëm Shqipëria është vend antar i ITI saj përket Balkanit, po ashtu kemi pasur edhe antarin e bordit të këti sekretariatit në Oslo, i cili është përgjegjës për Kosovën dhe për vendet e Balkanit, ka të regu rrugën e cila duhet, në rend të parë duhet të krijojmë një mekanizm ndër institucional i punës, që është organ vendimarës, ky mekanizm duhet të jetë prej qeverisë, prej 5 antarëve praktika është prej institucioneve qeveritare të nivellit të lartë, prej kompanive më të mëdha të sektorit në industrinë nxjerrëse dhe prej shoqërisë civile. Arsyeja është që qeveri, këta tre aktorë, këtë tre këndshin magjik që quhet, edhe krijojnë këtë mekanizëm për të raportuar të ardhurat, për dhe në anën tjetër, këto informacione të cilat publikohen, që janë gjithë përshirëse, duhet të janë të kuptushme dhe të krahasushme me gjitha vendet tjera, janë një burim i mirë informacionit, edhe për analiza për shoqërinë publike, për shoqërinë civile, për publikun, për komunitetin. Bëhen pra analiza dhe zhvillohet një debat i gjerë, pra ku po shkojnë këto të ardhura që vinë nga ky sektor, nga pasuria që i takon pra Kosovës, apo investohet në funksion të zhvillimit ekonomik, në funksion të mirë të komunitetit. Ne kemi nisur tash me hapat e parë drejt ndërcimit, apo jo? Cilat janë sfidat që mund dalim përpara? Besoj që me një përkushtim shumë të madhë si që e kemi nisur, që vije nga zyra e kryeministri dhe me një vendim nga ana ministrisë sonë, themelohet grupi, një regulore krijosje agjensionit veçantë dhe është organ vendimarës. Në anën tjetër jemi zotuar që i do t'i bëjmë pregaditjet për sekretariat vendor, që duhet të jenë 3-4 veta të punësuar në kuadrë të ministrisë unë, të cilën i organizojnë bënë organizimin teknik gjitha kësaj punë, sepse nuk është e lejtë, sepse ka të bëjmë me shumë informatat të cila duhet të grumbullohen, duhet të përpunohen edhe duhet të bëtë raporti vjetor nëse bëhem i vend kandidat i këti institucioni shumë kredibil. Po, e kam në aspekt tjetër që edhim që ka shumë lëbingje kundër Kosovës, kundër pranimit e Kosovës në gjithë organizimet ndërkombëtare. Kjo mund të jetë. Sa mund të ketë diçka të tillë dhe mund të jetë pengesë kjo për antarësimin e Kosovës në ITI? Mund të jetë sfidë, mund të jetë pengesë, mirë po me qenë se aty ishte i pranishëm edhe antari bordit Zoti Orlovski, aj pas gjithë asaj prezence gjithë këtyre akterve, ka pas seriozitetin e qeverisë tonë, besoj që do të na ndihmoj dhe do të na përkrashëm për të lobuar, për të antarësuar. Për neve si shtetë, si qeveri, saj përket reputacionit, kredibilitetit është diçka shumë e rëndësishme për Kosovën, sepse mbrapa këti institucioni që ndrojnë shumë, pothuajse 400 OJQ mbrapa saj, që ndrojnë institucionet më kredibile ndërkombëtare financiare, si që është Banka Botërore, IBRD, Fondi Monetar Ndërkombëtar,
Pra në qovë se hymë në negociata dhe me partner serios, vetë fakti që jemi kandidat apo jemi antar të ITI, ajo fletë shumë. Sa më të merë kohë kjo rrugë nga tash deri në pranimin e plotë, nëse gjithka shkon mirë? Mund të merë kohë deri në vitin 2018. Deri në vitin 2018, deri në vitin arshë. Mirë po, vetë fakti kjo njësë më kjo fletë shumë, edhe tjetë... Edhe të është e njanshme paka shumë, apo jo? Ka përkrojnë ndërkomtare, po është e njanshme e Kosovës. Si është, ne po e bëjmë punën tonë, edhe ma ndevarat për i diku tjetër nëse pranohme ose jo. Por që e kemi vendin aty përshka këtë, si më thonë, resurseve që kemi në sektori mineral, kjo është e sigurt, apo jo? Kjo edhe në anën tjetër dhe vullneti dhe përkushtimi i kryeministrit për të bërë pjesë e open data, pra kërkesa e kryeministrit në korporatën e sfidave të mijëvjeçarit për të na mbështetur, që i bjen pra të dhëna, transparenca më shumë në të dhëna në gjithë institucionet e qeverisë. Këto dy institucione kredibile neve në ndihmojnë shumë pra për edhe për mirësim reputacionit pra dhe për kredibilitet. Sa i përket ambientit biznesor, pra do të ketë ndikim shumë, sepse me një anë politika fiskale, në anën tjetër raportet të shumë ta kredibilit, bankës botërore, fondit monetar, ndërkëmtar, po e cilësojnë Kosovën që ka progres të vazhdushëm në ambientin e të bërit biznes, kjo është veç një vullja asaj që të sigurohen investitorët kredibilit që jemi vendi sigur për të investuar. Edhe pse e dim gjithë që vullja e plot do t'jepet atër kur konfirmohet, diçka e tillë, jo vetëm në kuptimin e pranimit, por edhe në kuptimin e zbatimit të asaj që mund të jetë shkruar në letër, sot për sot. Mirë, po edhe kjo nismë, edhe kjo fletë mjaftë, kjo iniciative dhe hapa tutje që do të ndërmiren, sepse si konkludim i kësaj punëtorie, pra ishte që ne të vazhdojmë me njëherë me një me themelimin e grupit, duhet të identifikohen pra institucione dhe akterët, të funksionalizohet grupi, të bëj planin e punës, të miratoj atë, të ngritët sekretariatit, të vazhdojmë me bashkëpunimin e plot me antarët e bordit që janë në sekretariatin e këti institucioni në Oslo, si dhe të vazhdojmë një bashkëpunim të ngusht me përfasus të Euro-Asia Hub, që është një institucioni specializuar, aty e kishëm edhe profesorin Ahmadov, i cili ka kontribuar shumë për të ndihmuar vendet tjera të cilat synojnë të bënë antare. Është profesor nga Azerbejxani, e dim pasurin e Azerbajxanit, pasurin e gazit natyror, ata kanë te kalu edhe shumë sfida, kovët të fundit nuk... Pra, si institucion kanë ndihmuar shumë edhe vendet tjera që synojnë. Janë 51 50 shtete, ne synojmë të jemi në mesin e tyne. Si të qoftë, a varet ky sekretariat që do të formohet brenda Ministrisë Zhvillimit Ekonomik vetëm nga Ministrija, apo do tjetë një sekretariat në kuptimin asaj që të ketë një përfshirje dhe të kuvendit? Sepse mund të ketë nesër, ta zëmë, hipotetikisht, zedhje dhe dikur tjetër thotë, jo, nuk jemi nevoj për diçka tilë. Pa tjetër duhet me pas gjithë institucionet, duhet me pas për krajen, mirë po në bas të praktikave, sa e pojmë vendet tjera, po aty e kishëm edhe një prezentim të punës dhe praktikës e ATI të Shqipërisë, do të thotë këta janë antarësuar para disa viteve, pra ky sekretaria duhet të jetë në kuadrët Ministrisë Zhvillimit Ekonomik. Që mbikëqyrë gjithashtu nga Ministrija? Që mbikëqyrë nga Ministrija. Po në qovë se shumë shpejt merët vendimin në kuadrë të qeverisë dhe ka për kraje dhe nga parlamenti, në këtë rast komisionin bëkqyrë si zhvillimit ekonomik, se jo ajo mbetët vendimi qëndrushëm, pavarësisht se qka bëtë në fazat e ardhshme, ajo është dokument valid dhe vlenë dokument qeveritar. E njëta ka ndodhë dhe në Shqipëri, pavarësisht fakti që është ndru partia politike në pushtet, mirë po ka gëzu për krajen edhe prej pushtetit që është aktual dhe kanë vazhdu tutje. Tuk e pas parasysh është me rëndësi për shtetit. Klasin pak edhe për potencialin që e kemi, e thash gjithë që edhim, e mbërë edhe plane, e mbërë strategji, studime fizibiliteti edhe nga, nuk e di, nga kompanin vendore, por ka pasur studimet të tila nga kompanin ndërkomtare dhe thuhet që edhe kompani që thjesht janë edhe nga largë edhe nga Kanada, janë të interesuara të investojnë në këtë sektor. Qka ka konkretisht në këtë aspekt për te studimeve? Pra si që thatë, kemi studime të shumëta
sa I përket pasurive minerare, pasurive me lenite dim që jemi vendi me në Evropë është vendi tretë me pasuri që I ka apo vendi 5 në botë. Kjo ka rëndësi shumë të madhe, pastaj jemi të pasur me plumb, zinc, me pasuri tjera. Kemi 11 zona të interesit, pra është momentumi që edhe Trepqa, pra tash do ta ketë një status zhvillimor, jo vetëm mbijetuz. Jemi në pritje të studimit të fizibilitetit që është do të jetë kohje zhvillimore këtij sektori. Ka interesime të shumë investitorëve të huaj për këtë sektor, mirë po duhet rregullohet komplet edhe infrastruktura ligjore që mos ketë mos të ketë bariera. Kush e bariera, kush e pengesa? Edhe ligji për investime strategjike tash na vën në një pozicion të A reflekton edhe kjo nismë në antarësimin e ITI për, si më thonë, për kompani serioze, për investitorët potencial? Kjo në rënd të parë, vetëm për kompani serioze, sepse kjo me njëheri përjashton nga loja kompani të cilat janë, nuk janë reale. Pse? Po me qenë se publikohen të dhënat, në rënd të parë duhet mu publiku licencat. Historiati I atyre kompanive që kanë marë licencën, kush janë emrat e pronarve, a janë të lidhur me politikën. Kjo do të thotë karën si te I për të madhe, pra imbron në rend të par investitorët serioz dhe potencial. Për të interesimit, po themi, a ka diçka konkrete, a ka një nismë, një iniciativë konkrete që një kompani e fuqishme nga cilit do vend I botës të vi të investoj në këtë sektor dhe rrjedhimisht të zhvilloj dhe të ha vendet të reja pune? Ka interesime mjaftë mëdha, kemi pas edhe pjesëmarrje të përfaqësuesve të Ministrisë dhe të Komisionit Pavarë për Minera në konferencën në Kanadë, që është konferencë vjetore në muajin mars që organizohet. Ka interesime të shumë të mirë, po konkrete për investim ende nuk kemi hyrë direkt në negociata. Për ndryshe ka interesime mjaftë mëdha, kemi interesime edhe prej Izraelit, edhe prej Kanadë. Për cilin sektor? Për sektori minerar, jemi duke të minerar, po. Po, se ka përmendur dhe Ministrja Bajrami disa që ka interesimet të tjilë dhe ka thënë që shumë shpejt basë mund të konkretizohen këto investime. Po, ato një propozim pati edhe Ministri për para Komisionin Ndërministror, edhim që për investime strategjike bëhet propozimi për para Komisionin Ndërministror që përbëhet për Ministri Sektis të Industris, Ministria Bujqësis, Ministria infrastrukturës, ministria jonë, propozohet, shkohet tutje, vlerësohet për të shkuar tutje. E përmendët dhe Trepqen, ligje thotë që është diçka e mirë për Trepqen, apo jo, ligje për investimit strategjike. Qka konkretisht? E dim që në vitin 2015 është shpëtuar pra nga likuidimi. Në momentet e fundit. Vitën e kalumi kemi dhenë statusin, aspektin ligjor, ndërka që tash statusin zhvillimort. Presim, vetëm pra me studimin e fizibiliteti, se qka do të bëhet tutje, në cilë sektor, cilë të investohet dhe shkohet tutje. Zonja Zemës Ministre, po du ndalim të diçka konkrete që do të kemi këtë javë, janë aktivitetet që shënohen në rastin e ditës ndërkombëtare për vajzat në TIK, apo janë në teknologjinë informative, kemi folur dhe në vitet e kaluara gjithmonë kemi shënuar në këtë datë dhe me intervista në studio, por që ka aktivitetet këtë javë, apo janë për të shënuar këtë ditë, dhe ka shumë aktivitetet, ka shumë vajzat që janë të inkuadruara në teknologjinë informative, është diçka e mirë, apo janë diçka shumë pozitive? Po, data 28 prill është dita ndërkombëtare e vajzave në teknologji informative, që është caktuar nga, pra do të thotë është ditë ndërkombëtare që festohet prej në gjitha vendet që e përkrajnë vajzat që ta marrin si profesion teknologjinë informative, edhe ne për herën e dytë si qeveri do të organizojmë, do të shënojmë këtë ditë, bashkarisht me shumë akter tjerë, do të organizohet në AUK, ku janë të përshirë dhe institucionet tjera të cilët kanë përkra këtë nismë. Ndërka se I përket pra kësaj se a ka vajzat e interesuar për teknologji informative, si edhe vendet tjera të zhvilluar a ka pas shumë në basë të sondazheve, në basë të hulumtimeve, ka pas hezitime nga jo që vajzat e kanë konsideru si profesion për meshkull. Gjë që nuk del ashtu, po
Për kundrazi, është një profesion që ka shumë perspektivë, që kërkohet kreativiteti, puna organizative e femrave. Dhe kemi filluar dhe ne me shumë projekte të ndryshme që ta promovojmë këtë projekt, këtë nismë, këtë ide. Me Bankën Botërore kemi implementu projektin gratë në punë online. Në dy faza ka shku implementimi këti projekti. Fazën 1 dhe 2 kam përfitu Komuna Lipjani dhe Gjakovës, kam përfitu 100 femra. Në fazën 2, 67 femra në Komunën e Prishtinës, ku mblejonit i theksoj disa të dëna, ku prej këtyre vajzave të cilat e kanë kry këtë shkollë profesionale, trajnim apo shkollë profesionale 6 mujore, 80% për tyre kanë gjetur së paku një kontrat pune online. Ka vajza që dheri në 35 kontrata pune kanë lidhur online, në 35 vendet të botës, apo në 3 kontinente. Kjo fletë shumë që vajzat femra tona kanë potencial, kanë kapacitet, për duhet dhënë shansë, duhet investuar në kërkesat, si pas kërkesave të regu të punës. Edhe nevojave që i ka të regu global, po thejme ju thjesht të shojmë shumë ngushtë vetë. Po si pas të dënave të ITU-s, ndoshta çdo javë janë 200.000 vende punës vetëm në platformat online. Ka 4.5 milion freelancera cilët përdorin këto platforma online. Kjo nga ka dhe neve shtytje dhe vullnet që të vazhdojmë edhe me faza tjera. Kemi vazhdu fazën e tretë me USAID-in në Komunën e Prishtinës dhe të Gjilanit. Interesimi jo që është i madhë, po 1650 vajza kanë apliku vetëm për Komunën e Prishtinës dhe Gjilanit. Tash jemi gjithashtu në fazën e 4, paralelisht, implementohet me mbështetje financiare nga zyra zvicërane, Helvetas. Përfituse është Komuna e Mitrovicës, Mitrovica Veriore dhe Jugore dhe Komuna e Podujevas. Nuk do të ndaljeme me kaqë, do të vazhdojmë tutje me përkrajnë edhe të bugjetit Republikës Kosovës, shpresojmë tash me reshikim të bugjetit duhet, do të shkojmë tutje, qëllimi kryesor është të bëtë shtrirja këti projektin në të gjitha komunat, por të zgjerohet jo vëtëm për femra, por të ketë edhe pjesëmarje dhe të meshtë. Ju përthoni që nuk do të ndalin e do të vazhdojnë projektet, por nëse nuk kemi zgjedhje të parakoshme, që po flitet shumë, a do të kemi? Apo shkojmë në zgjedhje apo jo? Nuk e di, kjo do të... Po flitet, po diskutohet, po... Janë disa persona që po thonë se e di. Ajo shihet shumë shpejt, këto ditë po flitet që do të mirët një vendim që ka të bëjmë. A keni ju presion, informata, diçka të tilë që thjesht po përgatitim edhe shumë shpejt mund të shkojmë në zirë të parkashme? Unë si zëvës ministre i takoj Lidhjes Demokratike të Kosovës, jam antare kryesis qëndrore, ne jemi të gatshëm kur do herë, mirë po me qenë se si qeveri jemi duke dhënë rezultate shumë të mira. Kemi rritjen, se përket rajonit, rritjen më të madhe ekonomike. Kemi zvoglim të papunësis. Kemi raporte ndërkombëtare që flasin edhe për përmirësimin e ambientit biznesor. Kemi arritje shumë të mëdha. Duhet çdo qeveri për të matur, se qëfar pune ka bërë, duhet ta shty mandatit dheri në fond. Ju përbënë që është një që lëndë të punoni dheri në fond të mandatit, dhe është normali që e thoni këtë. Afera korruptive s'ka, me qenë se jemi duke punu mirë, duhet shkohet me agjen dheri në fond. Zonja Zëmës Ministre, falemderit shumë që ishtë në studi në programin të Mëngjesit. Gjithë mirat dhe suksese në punë të ndryuar shikuse për mbyllën këtu me këtë pjesë, këputemi tani nga ky kënd i studis për vazhduar tutje me flanxhen që ka përlejmëruar materialet që mund të ndiqni tutje.